Rreshjet e rëmbyeshme të shiut që shkaktuan vërshime gjatë ditës së djeshme si pasojë daljes së lumit të porojt nga shtrati, krahas dëmeve materiale në infrastrukturë që janë shoqëruar me dëmtimin e rrjetit ujësjellësit në fshatin Poroj, dëmtimin e infrastrukturës rrugore, si dhe dëmtimin e një ure. Vërshimet e ditës së djeshme kanë shkaktuar dëme edhe në të mbjellat bujqësore, po ashtu edhe në kulturat e perimtarisë. Bujqit e fshatit Gjepqisht dhe Trebosh tregojnë për dëmet që kanë pësuar të mbjellat e tyre nga këto vërshime. Ata të revoltuar thonë se deri më tani askush nuk ju ka ardhur në ndihmë. As komuna e as njësia territoriale e Ministrisë së Bujqësisë nuk ka dalur në teren për të evidentuar dëmet. Ata njëherit apelojnë deri tek institucionet kompetente, komuna e Tetovës dhe Ministria e Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Ekonomisë së Ujrave, të dalin në teren dhe të bëjnë vlerësimin e dëmeve, ti dëm shpërblejnë ato dhe në të ardhmen të ndërmarin masa në rregullimin e infrastrukturës, me qëllim që të evitohet ndonjë fatkeqësi edhe më e madhe. Ka disa pjesë që poshtë, në këtë anën e Gjepqishtit nuk ka shumë dëme, ka Poroj nuk e di, nuk kam një hori. Shqo, dëme ka shumë dhaja këta, pas të fe kryesijës ka këta të kontrollojnë se gjibo dëmi. Pram, deri më ndjesë këmë qenë pram, për të më hije ujti këta më rende, as kusë kartë, as të fe kryesijë, as të fe kontrollojnë. Vetë votet kur vinë ato, atëherë nga rencë mas votave. A këta në dami se gjibohet, se ka hi këta, hi që interesohet asë kuj. Pili ujt rëgullohet kje me morë, me beton, më hi ujti. Qelet, ujti, qelet, bagjerët organizohet, si sa në vjetë dhe të organizohet kje punë. Që dalëm i shohëm damët, dame ka reka, ka e ka gjithë u dhe në qelë, që një ka po dame. Cila kultura bujtësore mas shumë t'i kam suar? Spetë si kolomoj që i gruni, janë gja, që të kultura që i posedojnë bujqit. E nga njësia teritoriale e Ministrisë Bujqësisë kanë dalë sot të teren? Jo, sot për sot i alas kina pa kërkan. Cili të ishte apeli juaj konkret institucionit? Po dalën të shohën të nëndimojnë, i shohën kushtet si i kemi ne, dalën të nëndimojnë, me një fjalë të shohën se bujqit janë rezik, se këto kultura janë, gruni ka edhe një mujtë karët. Do më thonë edhe pretët buka për një vjetë sigurohet për jasaj. Që që kjo është apelion? Ndryshe për shkak të blokimit të aksit rrugor Tetov-Jazhinc, komunikacioni është zhvendosur në pjesën e rrugës Gjepqisht-Trebosh-Tetov, ku për shkak të frekuentimit të madh të automjeteve, komunikacioni në këtë pjesë po zhvillohet me shumë vështirësi dhe blokada. Andaj apelohet që urgjentisht të ndërmerren masa konkrete për deblokimin e aksit rrugor Tetov-Jazhinc.